Sot është ceremonia për urimin e misionit të shenjtë papnor të Papa Leoni XIV. Një Romë e blinduar përgatitet të mirëpres 156 delegacionet që mbrin nga e gjithë bota dhe mbi 250.000 besimtar pritet të mbushin sheshin e Shën Pjetrit. Ndër personalitetet botërore që do të jenë të pranishëm janë zëvendës presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sekretari i Shtetit Marco Rubio, presidenti Ukraina Zelenski, ndërsa Rusia do të përfaqësohet nga Ministria e Kulturës Po ashtu një delegacion i lartë nga Shqipëria do të marrë pjesë në ceremoninë që ka nisur që prej orës 10. Të pranishëm do të jenë presidenti Bajram Begaj, ministri i jashtëm Igli Hasani dhe kryer të komuniteteve fetare. Kisha katolike do të përfaqësohet nga Imzot Arian Dodaj, Imzot Gjergj Meta dhe Imzot Simon Kulli, ndërsa nga Kisha Ortodokse do të marrin pjesë Mitropoliti Nikola dhe At Injat Todri. Komuniteti musliman përfaqësohet nga Bujar Spahiu dhe Eyup Lila, ndërsa kryegjyshata Bektashiane nga Baba Mondi dhe gazetari Ferdinand Samarxhi. Të hënën orën 9:30 delegacionet do të marrin pjesë në audiencën e posaçme me Papa Leoni XIV në shoqërinë e ambasadës shqiptare në Vatikan Majlinda Frangaj. Papa Leon XIV u zgjodhi si udhëheqës i ri i Kishës Katolike në fillim të këtij muaji pas vdekjes së paraardhësit të tij Papa Franceskut dhe një konklavi 2 ditor në qytetin e Vatikanit. Papa i ri mbajti meshkun e tij të parë në Kapelen Sistine më 9 maj, më njëherë pas zgjedhjes së tij nga konklava.